E ki intervistën veç me mu. Po. A i gatshëm? Jam i gatshëm, po. E dim se gjatë Big Brother ke thonë shumë herë që unë nuk ju shkruj femnave të para. A kanë fillu femnat me të shkru tash ty? Për këtë pikë. Nuk donë me folje kuptojmë, po disa përgjigje na e ki bërë pak. E ki ka bujë me Ka mundësi që më kanë shkru. S'ka problem. Arlind, po na përcjellin edhe shumë femra, edhe unë e di që sigurisht kishim pas qef me ja bo këtë pyetje. Ka mundësi që më kanë shkru qikat. Ka mundësi, Ka mundësi. Normal, besoj që kur të bëhet dikush publik është normale që të shkruajnë ma shumë. Kanë shkru edhe para boksit, nuk është që s'më kanë shkru qikat kur, po qëto, po, ma shumë zi qa me fol, po. A je single apo në një lidhje? A, këtu... S'përgjigjesh, e kuptoj. Këtu nuk di, nuk po përgjigjem, jo. Nështë a dush me marrë leje prej najkujt? Është një sen që jo nuk... Me tregua me bu S'duhet me marrë leje, jo, s'duhet me marrë leje, po puna është që... Qysh është puna që tash, është okej, edhe nuk po kam qef as mu më shkru, as mos mu më shkru. Apo din, është kështu se edhe me tha po, vin shumë njerëz që më lodhin, edhe me tha jo, vin shumë njerëz që më lodhin, edhe për gjëra për lodh. Në pikëpyetje. Po. E qartë, okej. Nuk po nuk po të ngacmoj më shumë. Ashta do të më bëj dikush në kësit. Se ma që van. Po, a po mendoni ju që jam single po a ju? Bas sa që u përgjigje, je single. I lënë çashtu. Single.